E por zonëm, me dhunë e rëzumë pe ligë, dhe thumë se nuk i dojmë në ata të cilët mujnë me bodi qka, nuk i dojmë konkurent. A i qashtu me ndonë, a i qashtu me ndonë që vjenë me bashku futbolin. E, po tash lëri, të ashtë kjo vizion, po, të vratë në po blasë ato. Ato që ka dhonë prova, bashkim. Por e rëmë, u thanë, ka qenë mrena, nuk kom në opinion, po, ndërsa programozin, pse mos me qenë njeri i dur për të kandidu në qofë se i plecën disa kritere. Më mëne që është një djallë i ri, në është një ka ambicje të reja, nga njëherë njërës të ri kanë ambicje të reja dhe kjo është opinion jam sëj për këtë. Statut e dhe 10.15 vota je kandidat. E vërtet. Zotri Jupi, u patë me shumë diçka? Statuti. Për fund, zotri Jupi, 15 vota je kandidat. Zotri Jupi. Farok, se kemi me qenë bashkë në pjesën e dy. Farok, ne solëm babën e tina, Agim Canën, Gjakovi ishte në Vllaznim. Vllaznim. E për zonëm, me dhunë e rëzumë pe ligë, dhe thomë se nuk i dojmë në ata të cilët mujnë me bodi qka, nuk i dojmë konkurencen. E për zonëm, Vllaznim lujtit së dhe ndeshet fundit, e për zonëm nga Kosova, i hargjoj do, kogja do mjetë, aje, Shkelzeni, Maheret, e shumë tjerë, një Vllaznim me tradit, sen, ne përjashtumë. Pra ndaj thashtu është problemi që ato klubet që janë, këtu është kohët, akoma në Kosovë, jo me qenë pamvarën, e du të me pavarësu edhe ligën, me u bo liga Kosovës, Superliga, du të me pavarësu edhe referët, jo me më ndikut ashtë referët prej federatës, a do t'i paguje, s'do t'i paguje edhe me odhën të tyrë, si ka mos jelë me atë ekip, si ka mos jelë me këtë ekip edhe në varë, punoj njerës, ato nuk nëjnë, nuk nëjnë, është ma mirë që është varë, por edhe ato dikush është që e dirigjon atë jo, mendej që futbolit ash jem pak ma me mosh, Farukun ashtë ta ma i risë shumë se na edhe e pret më u falifiku Kosova, po na kem qef të tonë këtë mendimin që të fërë. Farukun, ne do të diskutuara në pjesën e dytë. Zotre Jupi, mirësi që të kishe mësuar të pjesë panelit, po ashtu të Alanda Jaku. Faleminderit, mirësi. Prof, mirësi. Me ty, këtë një se ndreca është një... I qka? Një nga të rusi i muabeteve. Taula, do shkjo të spajtove me këto kërqysh. I fakteve. Të spajtove të asme vetën? I fakteve. Leci, faleminderit shumë. Faleminderit. Me Farukun. Me Farukun. Mirë, atëherë do të kalonë prafë në pjesën e dytë ku do...